Nacionalistët serb dolën në protest kundër mbajtjes së një konference dyditore strategjike të NATO-s në Beograd, ku marrin pjesë përfaqësues nga 60 vende. Demonstruesit e zemëruar dëgjojnë flamurin të aleancës dhe vendosën në një urnë një parull ku dënoi aleanca ushtarake e NATO-s. Mes pjesëmarrësve në protest ishte edhe nënkryetari radikalve serb Dragan Todorovic. NATO-ja është e keqe. Ajo kërkon që të shndërrohemi në kukulla dhe të bëjmë gjithçka që ajo kërkon. Ata vrasin dhe gjymtojnë njerëz, ata përhapin vdekjen, tha një nga protestueset. Ndërsa një tjetër u shpreh se ishte i çuditur që në protest nuk gjendej ministri i mjedisit Dulic, pasi ndotja më e madhe në planet vjen nga aleanca e NATO-s. Të grumbulluar jashtë zyrës së presidentit Tadic, pjesëmarrësit hodhën slogan kundër NATO-s dhe kënduan këngë nacionaliste. Zemërimi ra edhe mbi presidentin që sipas tyre është tradhtar, pasi ka lejuar pushtimin e Serbisë, duke i shërbyer Brukselit dhe Washingtonit. Radikalët tentuan të hynin në presidencë për të dorëzuar Tadicit një letër, por u penguan nga policia. Zemërimi i nacionalistëve serb dhe ndjenjat anti-NATO u nxitën që prej nisjes së fushatës së bombardimeve të NATO-s në ish Jugosllavi në vitin 1999, që çoi në largimin e forcave serbe nga Kosova.